Policiet e Tobës njofton se këtë vit brënda 8 muajve vetëm në pjesën autostradës të Tobë-Shkup janë regjistruar 67 aksidente me pjesëmarrje dhe ato të kafshëve të ndryshme. Drejtori i ndërmarrjes publike rrugët e Maqedonisë, Gajur Kadriu, në një prononcim për televizionin Koha tha se dukshëm janë dëmtuar mburojat prej telit që janë përgjatë kësaj autostrade dhe se të njëjtat janë duke u rregulluar. Ndryshe si pas policis, këtë vit në këta aks rrugor janë regjistruar 67 aksidente trafiku, të shkaktuara nga dalja në rrugë e kafshve të ndryshme shtëpiake. Sigurisht se kjo ndodh për shkak të mos pasjes së mburojave të mjaftueshme përgjatë rrugës që do të pamundësonte daljen e kafshve në këtë rrugë. Dëmet materiale janë të mëdha për shkak se automjetet dëmtohen shumë rënd, deklaroi Marian Josifovski, zëdhënës i sektorit për punë të brendshme në Tetovë. Ka probleme lloj-llojshme. E para është dëmtimi i këtyre mburojeve, cilat do të sankcionohen më rrepsisht. Domethënë se aktiviteti i shtuam i sivjetshëm ka qenë absolut edhe në thurjen e mburojave në këtë drejtim. Do të shihni çdo ditë ka aktivitet pe 2-3 ekipeve që kontinuerisht që 4 muaj punojnë në këtë problem. Po për fat keq aksidentet vazhdojnë të jenë prezent, po aksidentet janë të lloj-llojshme. Po pika e parë për mburojat, besoj se deri në fund të këtij vitit ne do ta mbulojmë krejt, vetëm duhet ato mburojat edhe t'i ruajmë së bashku krejt. Do më thënë edhe organet tjera, si kur që janë edhe policia rrugore edhe qytetarët duhet t'i ruajnë këto si të vetat. Në krahasime vitet e kaluara, këtë vit ka patur edhe viktima gjatë këtyre aksidenteve. Pikërisht në fillim të vitit afër Gostivarit në një aksident me kuaj humbi jetën një grua nga Tetova dhe një vajzë u lëndua rënd. Këtë vit pasojat janë më të rënda, sepse kemi edhe viktimë në aksidente trafiku me kafshët, bëhet fjalë për aksidentin afër Gostivarit në muajin prill. Në ndërkohë këto lloje të aksidenteve janë në rritje kurse në autostradën Gostivar-Tetov-Shkup. Gjithsej, në vit kemi nga 120 aksidente të këtilla, rreth 90% prej tyre janë shkaktuar nga anë e qenve ndacak. Pjesa dërmuese nga Grupçini e deri në Zherovjan. Pjesa dërmuese aksidenteve të vitit të kaluar, ndërkohë që janë shkaktuar dëme të mëdha materiale, tekson zëdhënësi i sektorit për punë të brendshme të Tetovë, Marian Josifovski.